Rreth 400 hektar tokë bujësore të mbjella me patate në fushën e Korçës janë prekur nga një infeksion që quhet tenja, ose krimbi patates, duke ndëmtuar kështu rreth 40% të sipërfaqes së mbjellë me kulturë bujqësore. Si pas fermerve, dëmi është i madh, duke ndikuar kështu drejt për drejt në të ardhurat e tyre. Kultura e patates dhe një nga vendet kryesore të kulturave bujqësore në juglindje të vendit së bashku me grurin dhe misrin. Ky është Ibrahim Shaullari, një nga prodhuesit më të mëdhenj të patates në qarkun e Korçës. Ai bën me dije se dëmi në sipërfaqet e mbjella është vërtet i madh, ashtu siç është edhe në sipërfaqet e fermerve të tjerë. Në kushtet të tilla, ai kërkon mbështetjen financiare të Ministrisë së Linjës. Ç'është patate zbuluar jashtë toke? Ajo është futur aty. Tash i po i disinfektojmë me ilaç, ne, po kjo duhet verë dorë shteti, se kjo është një problem shumë i madh për këtë. Se janë mijëra hektar, 50 hektar kemi neve, 2 veta. Për ai që ka pak, ata nuk ja din. Ja, unë dje isha për parcela, i kontrollova, kanë edhe këta. Mirë, pa ata nuk ja din, fare. E më kështë di, e shtypë, ka shkuar në kembet. E shumë probleme, është në të rrethin e Korçës. Dëmi në kulturën e patates pranohet edhe nga specialistët e Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor Korçë, të cilët kanë mendimin se kjo ka ardhur nga shumë faktor. Por më kryesorja, sipas Anesti Starja, specialisti pranë kësaj agjencie, është thatësira dhe mungesa e rrishjeve të muaj të fundit, çka edhe ka shtyrë mbledhjen e patates, gjë e cila ka ndikuar në këtë drejtim. Gjatë këtij viti, fermerët e fushës Korçë janë ndeshur me një fenomen me dëmtimin e kulturës patates nga një dëmtues. Tenja e patates, Phtorimea operculella, e cila ka prekur disa njësi administrative të rrethit Korçës, si në zonën e Bulgarecit, Pojanit, Libonikut dhe të Pirgut, ku sipërfaqja e infektuar nga ky dëmtues arrin në mbi 400 hektar dhe mund të themi që janë disa fshatra si Zvirin e Sovjan, të cilat infeksionet janë akoma dhe më të rënda. Kemi ngritur disa grupe pune dhe kemi bërë disa kontrole në këto zona dhe infeksionin kanë qenë të shkallës mesme dhe të rëndë. Faktorët që janë disa që mendojmë neve, pavarësisht se është një objekt i karantinës së brendshme, mund të themi se ajo mund të ketë ardhur nëpërmjet farës patates, nëpërmjet shërbime në gjatë periudhës së vegetacionit, qoftë me prashitjet, mbulimet, me vaditjen. Por një ndër faktorët kryesor ka qenë edhe vjelja tepër e vonuar e kulturës patates, pasi temperaturat e larta thatësira kanë bërë që të vonohet vjelja e patates dhe ka bërë të mundë pasaj dhe shtimin e numrit të breznive të këtij dëmtuesi. Më të prekurit janë fermerët që kanë sipërfaqet më të mëdha të mbjella me patate, por nga infeksioni nuk kanë shpëtuar edhe fermerët e vegjël, të cilët kërkojnë mbështetjen e Ministrisë së Bujqësisë pasi ka prej tyre që i është dëmtuar e gjithë sipërfaqja e mbjellë.